di po. Jo, unë them për këngëtare. Aty e din, krejt e din atë muhabet, nuk e din. Se ky e ka bë, a? Zini. Po nuk është ky e ka bo mër bro, apo kupton, këto këto muhabete shkojnë ti ti je, apo merr vesh ti për shembull je je këngëtar, a je tu kuptu. Po. Ti nxjerr kong, ti nxjerr, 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 nxjerr. Edhe më fal ta njoni. O Daniel Veizi ta shifsha mamin në gojë se që ke 15 vjeç, ta shi mamin, thuj mamit do të shi Kozaku, po nuk tha hajde put ma bësh. Ik tani, ti rrofsh. Më fal, e fal. Thuj mamit vetëm kaq, është ai Kozaku, është ai drun mall, thuj. Shi drun mall ai thuj. Është tip. Se shumë tipa nuk i ngrefen, po unë kur pi mall i shi motrën tu shi. Kështu thuj mamit. Se ka shumë tipa që i zvoglohet, i futet mren. Kurse unë vetëm shi kur pi. Kështu thuj mamit. Ta shi drun mall mamin. I egër është e jo djem pas, mos e shifni kështu dhe jeni mësu ju të e pa këtu. E, vazhdojmë mua, vazhdojmë muhabetin o Tal. Çfarë muhabeti më? Ai era, ai Noizi është tjetër kategori e burrë, me rob shpia, Allahu i qoftë, unë, unë e, e du shumë Noizin, për arsyen o vllai se Zini ka punu shumë më dallë. Qe bro, a ki pat e lajnë? Ka ra e laj, me rob shpia, me thënë të vërtetën, mos të vi keqe. Ka ra në tokë. Roli e shimi, bro. Noizi e ngrejti e lajnë, prej Noizit u bo e laj, apo se mos kishte Noizin e laj. A kupton? Elaj, ore, respekte për Elajn, ja rujt zoti. Po Elaj e thot këtë muhabet. Po Elaj, për zotin ta them se unë jam gazetar, o vllai, unë me këto punë me Ngom, ngom veç pak, ngom, prit. Elaj për shembull e kena në grup, a je tu kuptu. Po, kena po. vite, vite që e kemi në grup producentë e këngëtare. Po pra, po, po mos të ishte Noizi nuk do ekzistonte Elaj. Po, po një sekond, po po ta spjegoj dhe Ai ai muhabet, ok, normal që e kena suportu e krejt në rregull. Amo ë ky për shembull konga që i ka dhezë Elajt, kongën e ka pas vet. Edhe prap del thot që po mos të ishte Noizi nuk isha, a je tu kuptu. Domethënë Edhe pse nuk e nuk i ka dhez e, nuk ka dhez me bashkëpunim ky. A je tu kuptu, ka dhez vet me kong vet, edhe prap thot Noizi o vlla, më ka bo Noizi apo merr vesh. Rop Noizi e ka bë më valla, vërtetën thotë. E. Kështu që Po mi më duhet të jetë mirënjohës ai e burrë që e ka marrë Noizi e burrë e ka po futur në grup. Çka çka po du më më të thonë. Po ky S 4 MN-ja, ka ka hup ky edhe. Nuk e di valla, moti s'jom ni me to. Moti s'je ni me të, ha? Moti s'jom ni. Po Noizi, a, a ka fol me të? Nuk e di, djalë i mirë, ai djalë i mirë. Shumë djalë. Djalë i mirë, djalë i mirë S 4 MN-ja. Edhe i talent. Më ka fut mu në këngë, ka fut memen time, që i them unë ty, shokëve tuj, dhe rob shpije kishe fut në këngë. Po. Memen time, për kokë familjes. Po ky Azeti, më dha, ça bën ky Azeti? A, veç me thirrë shtash telefon me vetë çka je tu bo. I kishin vënë tritol në duket, a? Nuk e di, më. Ja kishin plas për atë, atë biznesin Azetit, o. Nuk e di, vallai, veç me të lajmë. Po, po qoftë se ke probleme, nuk ka ndonjë gjë më vllai, se edhe mu më kanë vënë tritol një 100 herë. Krejt na kanë vënë tritol. Në robt e motra krejt ve rob. Kanë harë tritol, gangstera me emër, kanë harë. S'ka në thot ndonjë gjë se të vunë tritol, ku ke probleme edhe të vrasin në problem. Po me këtë Finemin ky Noizit kishte bën një hit, me këtë kish, i kja kish mm. Finemi me Noizin vaj, ishte tjetër ka. Sa ki qef mi ditë ti senet i pari, mi nxjerr i pari. Me rob shpije, Finemi me Noizin, o Noizo, me rob shpije, Du të bësh një kongë me Finemin o vllai. Ta boni të fortë të dy e mer, a kupton? Është është e fortë konga Noizi Finem o vllai. Fuat. Noizi FT Finemi me rob shpije. Është diçka e fortë. Po me stresin, a ka më ndonjë kongë? Hmm. Ka dhe me stresin, a? Nuk jam tu thonë gjo, unë as, as, as nuk fola. Jo, tingullina, a. Ka do me thënë. Që dy herë jam du ta bo, hmm. Mm. jo, jo, edhe, edhe me stresin këtë medaljonin e pa djegër. O sa bukur po rri medaljonin, na na. E ka myt, e ka myt medaljonin. Po me Dudën edhe, dhe ai Duda rëp, e ka përkrah Noizin fillimet e veta. Po normal, normal. Duda, po kur se ka harru Noizi Dudën, Allah dhe. Po ti vësh gjoj sa sa kongë i ka Noizi që përmend Double G. Por. Po, m'ja nis mi ngu komentet, bro, m'ja nis mi, mi, mi këshyr komentet njeri në komente ngulët. Po ky varrosi, pse s'po kno mo varrosi? Qa s'menon, pse s'po i qohet kari, kur t'i qohet kari knon. E, po Noizi e vlla. S'ka bo më hite të forta siç Kush? Zini tani këto kohë, s'ka nxjerr më fuqishëm. Ha? Ja, më burr, që ja rob, 70 koncerte verës. O vlla, pro ko, po nuk o vlla, Noizi mos me knu mo ja shi rob në pjell. O Noizi, na ti them në kongët. Unë me qenë menaxheri O, bro, Noizi. ti a je të kuptu tjetri i ka 39 vjeç, edhe ti kur shkon tu vjetru në këtë punë, Bjen çmimi o vlla, apo kupton, bjen çmimi, bjen. Po. Ky Arani veç ato e ngrit çmimin. Ky Arani është ty ja shita në rëpë për një vit, për një vit Spotify. Cristiano Ronaldo pra te Al Nassri me rrafushata, Një vit Spotify 96 plus, domethënë 96% ju kanë rrit klikimet, apo kupton, kjo është jashtë normale se bro, kjo është Ja ka shi rob qaj Noizi më valla, me rob shi sa po, punon. Edhe ti po thu kohëve të fundit, po kjo konga ikona që doli, shka? Ja kjo konga, ngjo, ngjo. Për këtë po flet. Mos ja qinanën o burr. Ngjo e këtë.